Për i sebeve tjera të ndrodhët të kërësku është namazi. Me falë namaz. Apo? Nukur shtot, unë isha falë po puna. Po namazi është në punë, pjesë e punës. Apo? Ti pse po punan? Me fitu. Po që edhe Allah po thotë, edhe falë u fitan. Qysh, po, unë po dona pi punës. Po edhe doj pi punës për një punë tjetër. Që të dyjat bashkë, edhe ajë angazhime, edhe namazi në fund. Nuk është namazi në domë pi punës atëm. Andë ata që vjesin, a puna a namazi, gabim e kjo, të dyjet, edhe puna a namazi, gazet të dyjet janë shkaqe për furnizim atëm, për rizk atëm. Dhe gjeni Allahun si e thot qartës këtë puna. Allahun thot, wa amur ehleke bis salati, wa stabir alejha, la nes'aluke rizkan, nahnu në rzukuk, u l'akibetu li takua. Fjallët e Allahu Gjelle Huala, fjallët e Zotë Gjelle Gjelle, aje që gjithë dhe gjë këndorë dhe. Thotë, wa amur ahleke bis salat. Porosite, madi urdhëroje familjen tënde që të falen. Edhe ti fali, wa stabil alejha. Ri qëndru shumë, stabil, kejtë vajtë me i falë. Nahnu në rëzukuk, na të furnizujmë, të rinsejgjde, na të japëm. La nës e luke rizkan, në spolipën për djetë timë në furnizu neve, apëtën. E po, në spolipën timë u falë për neve, në potojmë falu për veti, na të furnizujmë, apëtën. U la akibetu li takua, e përfundimi i gjdo punët mirë është me dëvëshmërija, të mbi takua. Andaj, a është e qartë, apo dhe më të qartë, më stut kër e mshil për më falë, më stut se ti e pikrish në punje me që ke ndru pak sektorin, apo? Apo? Ti po merë se bebet e duhur, apo? Këtu keqëm bashk, na kemi thonë tek ligjit, na spodalëm tash, na po tash po kalujem të uj zbërthyjnë pikat, na kemi thonë tek shkacet, tek ligjit Allahot shoqërore, që ka kemi thonë? Arrijet pasojë rezultati, apo me një vargë se bepesh, me tërsi se bepesh, jo me një. Apo? A da që nuk ka një. Një është mu angazhu me punu. E dy, e tre, e katër, ta një merat. Edhe namazi pasaj ka kuptim në këtë renditja. Apo?